Kriza ekonomike dhe më tepër çështjet e pazgjidhura politike janë indikatorët e situatave të fundit të krijuara në Maqedoni. Ishte kjo një nga konkluzat e debatit të sotëm të studentëve të UEL-s me temën Marrëdhëniet e Brishta Ndretnike, refleksioni krizës ekonomike apo i çështjeve të pazgjidhura ekonomike. Dhe mendoj se kriza ekonomike ishte një shkak i cili fillimisht inicioi disa kriza shoqërore, por këtu duhet të ceket edhe efekti flutur, i cili fillimisht është i vogël si incident dhe është i pakapshëm ndoshta nga audienca, por më pas do të mund të amplifikohet dhe të ngjall incidentet e tjera në arenën shoqërore, sidomos atë ndëretnike. Unë mendoj në qoftë se do të kishte një valvul apo një super bazuka e quajtur ashtu nga guvernatori i Bankës së Republikës së Maqedonisë, nga ministri i financave, zëvendës kryeministri për çështje ekonomike, si dhe ministria e punëve të brendshme, unë do të doja që ato të fillonin të tërhiqnin ato valvula apo të tërhiqnin ato këmbëza të cilat do të mund të ndalonin këtë seri ngjarjesh që ndoshta do të ishin shkas edhe për incidentet e ardhshme. Studentët në këtë debatë mbështetje morën edhe nga profesorët si dhe kreu i UEL-s Zamir Dika, i cili tha politikanët është mirë që të dëgjojnë edhe mendimet e studentëve pasi kjo mund të ndihmojë në vendimarrje. Është ndjenja ime që debatet që bëhen në shoqëri për fenomene të këtilla, ndikimi ekonomik, sa ndikojnë çështje ndërtetnike dhe politikë bërja në zhvillimin ekonomik, janë tema të cilat trajtohen nga politikë bërësit, nga institutet të ndryshme, statistikat të ndryshme po jepen, do me thanë, mirë po mendoj që mungon debati substancial, sepse shpesher gjatë trajtimit politik të fenomeneve, harohet të nxirrin në tavolin në fakti, argumenti, për me i dhanë pesh, do me thanë, këtyre fenomeneve të cilat janë shumë të rëndësishme për progresin e shtetit në të gjithë dimensionet, qoftë politik, qoftë edhe atë ekonomik. Edhe politikë bërësit besoj që dhe qenë të interesuar të dëgjojnë rezonimet, mendimet e kategori studentëve, profesorët e tyre dhe shpresoj që do t'i ndihmoj edhe ata që të binë politikat në vendimarrjet janë edhe ma suksesshëm edhe ma efikas. Në këtë debat, pjesëmarrësit që shtruan edhe nevojën e bashkëpunimit më të madhe mes partive politike shqiptare, në veçanti për çështjet me interes për elektoratin që përfaqësojnë.